Fatjon, cilët janë tre poetë më të mirë të letërsisë shqipe sipas teje? Atëherë, këta janë tre poetët më të mirë sipas meje: Gjergj Fishta, Naim Frashëri dhe Ali Podrimja. Faleminderit. Shqipnia, edhe hana do ta dije, edhe dielli do të ketë pa, se përqark kësaj rrokullie, si Shqipnia i vend nuk ka. Fushat gjana e kodrat blera, zijes mnershme larg ku osht droja, me gaz vet këtu i vesh prendvera, si t'parrizit larmet shtroja. Nën një qiell përherë t'kullueme, në rreze n'dritë përshkue unji, bjeshkë e male të blerueme, si vigaj shtjellën n'ajri. Ke ato bjeshkë e ke ato male, Kruje t'kjarta e t'cemta gurra, tu e rrëmbye nëpër mriza hale, gurgullojnë nëpër rraj e curra. Mbi ato male e bjeshkë kreshnike, lejnë mandej ata djelm si zana, armët e cilëve përherë besnike janë përmend ndër fiset tana. Atje lejnë po këtu s'ke gegë, si dy rreze n'flakë t'një dielli, Si dy rrëfe që shkojnë tu e djegë, ku shkrep reja nalt prej qielli. Oh, po e din i prujt armiku, se osht kthezu guj shqyptarit, rritun n'gjakut kah çeliku, n'durt këtij shndrit për vend t'tarit. Ato male të madhnushme, ato po kanë mujt me pa, se sa forca e përfigueshme n'turr t'shqyptarit pit ka ra. Dridhet toka e gjimon deti, ndezen malet flakë e shëndia, ka i frigueshëm si tërmeti, atje rrëmben ku e thret liria. Lum e shi para tij ngelin, ia lëshojnë udhën dete e male, mbretnet fjalën s'mund t'ia shkelin, turrin ferri s'mund t'ia ndale. Shkundu pluhnit, vro Shqipni, ngrehe ballin si mbretneshë, se me djelm qi ngrohtin gji, nuk mund t'quhesh jo robneshë. Burrë shqiptar kushdo i thot vetit, që zanat ka besë e fe, për liri, për fron të mbretit, me dhon jetën ka bo ve. Sy për sy po kqyr anmikun, Përse djelm ti qi ke ushqye, s'i ka pa jo kush tu hikun, friga dekës kurr s'i ka thye. Kaq të bukur, kaq të hijshme, Perëndia t'fali amshueshëm, sa dhe deka osht për ty e shijshme, n'gji tan vorri osht i lakmueshëm. Po dhe hana do ta dije, edhe dielli do të ketë pa, Se përqark kësaj rrokullie, si Shqipnia i vend nuk ka. Rrnofsh e kjofsh pra moj Shqipni, rrnofsh e kjofsh gjithmonë si vera, e me dije e me liri, për jetë jetës të rrnoftë ty ndera. Shprehë. Kam shumë shpresë te Perëndia që të mos jesë kështu Shqipëria, po të ndritohet, të lulëzohet. Pa vjen një ditë që të na sjellë të madhe dritë, pa ajo do të pjellë qytetërinë fatbardhësinë. Vëllazëria edhe bashkimi e njerëzia Është shpëtimi. Lum kush t'arrijnë, pa do të vijnë. Që Shqipëria do të ndritohet, dhe ligësia do të mërgohet. Ja ke vërtetë, se rri e qetë. Për Shqipërinë ditët e mira paskëtaj vijnë. Shkoi errësira, lum kush të rrojnë, ta shrazojnë. Se shqiptari e gjuhë e tija vend së mbari dhe Shqipëria, lum kush ta shoh për pak kohë. Padituritë dhe mbrothësia e mirësitë dhe njerëzia do mburojnë, nuk mënojnë. Unë biri yt. Unë biri yt Kosovë, t'i njoh dëshirat e heshtura, t'i njoh ëndrrat e tua, erërat e fjetura me shekuj. Unë biri yt Kosovë, t'i njoh vuajtjet, gëzimet, vdekjet, t'i njoh lindjet e bardha. caqet e tua të kallura. Unë biri yt Kosovë, ta di gjakun që të vlon në gji. Dallgën kur të rron netëve të pagjumë e të shpërthej do si vullkan. Unë biri yt, më mirë se kushdo tjetër të njoh, Kosovë.